Sot jena te familja e Fadil Karpuzit, në fshatin Shalë, komuna e Lipjanit. Kena ardhë me dorëzu çelësat e shpijës tre. Unë në se Fadil. Faleminderit shumë. Ju përshëndes gjithëve që na keni ndihmu, na keni bo me shpi të re, ju falenderoj shumë. Hajde, faleminderit për Faleminderit. E tash jena në ambientet e brendshme të shtëpisë të re, bac Fadil. Gjendja e tyne u konë kështu. Ne kena nisë prej fillimit, në luftë ne na kanë djegë për tuke. S'kemi pas sen, në shatar sikur llastik i bosës kemi jetu, të na kemi shku një kohë në Magure, kemi nejtë me një strehimore, të na kemi ardhë qëtu me qëto, që kemi mu, se atëherë jem konë veç me shoqen, fëmijë s'kemi pas. Tash jemi bo pak ma, ma kallabllak, tonat janë ma të vogla, Nuk di. Kështu që jam moshën gati 65 vjeçare, me një rrogë mesatare që gati edhe social, 350 euro rrogë i marr. S'e di tash sa mund njeri me ia dalë me 350 euro. Po, unë te qëtu kom mujtë me ardhë, ma tutje, tre fëmi i kem, jemi martu me këtë shoqen e kemi marrë për fëmi, se s'kemi pas me këtë tjetrën, kemi tre fëmi, ma i madhi është gati 9 vjetë, I vogli i ka gati 7, qëtu i kem i dyti i ka 8. E kështu që na jemi orë me një punë, ven kem shumë, shumë pak, thoja, nuk mujmë ma shumë. Kush mund me na nimu, kush ka mundësi, i falenderohem, por edhe ai që s'ka mundësi, i falenderohem, se secili njeri ka nevojat e veta, punët e veta. Për ushqime pja dal me diqysh, për këto nuk muj kurgjo me bo ma, ma shumë. Nuk di. Nëse ka mundësi, nëse më në ndihmu për shpi, ju kishëm falenderu të gjithëve. Tash s'e di. Kqymi, na jemi me tonë për veti ma shumë, nuk më në gati veç jam penzion. Që punoj që të në ambulantë pastrus. Mu ma të tjerë nuk, nuk muj. S'ka fuqi ma. E ronë është boll, po mu më ka marrë menja që njeri kur kur janë çliru, kur a koha për me, me pos, me thirrë njerëzit, vendlindja thërret e këtu krejt, jena konë shumë të afër. Tash, jo, as nuk ka konë kush me më vizitu. As me më vizitu, se vilë veç me marrë me më vizitu, ndoshta ish, ish bonë boll, veç s'a konë kush. Të parët jeni ju, edhe a konë një vizitor, një, na kanë prunë, na kanë prunë, po, ai na kanë prunë dhe ndihma ushqimore, na kanë ndihmu me do të holla, i falenderona shumë, aty në tjetër kush nuk ka qenë. Unë e kom menu që sidomos kur çlirohemi do të kem diçka ma tepër. Do të kem diçka ma tepër, veç pse vjen qët gjendje, kur s'e kom menu. A na jemi kon të kollën për tokë, sen s'kemi pas. Bash sen, hiç, hiç, hiç. Të hill qëto, më në diqysh për gazepi e kena maru qëto, ndash besen, ndash mu, ku jem në punë, jem kon 75 euro rrogë i kom pas. Llogaritet e tash me 75 euro rrogë, ku ja kom fillu me punu. Sot ka ardhë 350. Kem nevojë, po nevoja ma e madhe është që kjo, se nevojë njeri ka gjithëherë, po që kjo është nevoja ma e madhe për një shpi diçka me na ndihmu. Ju falënderojmë. Ato janë mundësitë tona qera. Na s'kena pas fëmi, e qysh me thanë gjithë ty, asi e bajsha men pleqnien, asi u detyrova me martu. Edhe e kena marrë nusen, m'i ka falë Zoti tre fëmi, dy çika një djalë, çika madhe në klasë të katër, e dyta në klasë të tretë, djali në klasë parë. Po, për na dy që jena konë, asi tjetër kushte s'po ka, me një sobë 4 me 3, me qëtu, me hongër me pi, po ja dalim diqysh. Alla për me maru kurrë, kurrë. Po, ju falënderoj Perenisë, m'i ka falë Zoti qëta fëmi. Pi gëzimit i kam fëmijë, Se unë shumë i du, si nusën e kam të mirë. Faleminderit se pi këtina, kurrë s'më ka thonë, ki ja s'ki. Ky më ka thonë, jo vetë Zoti qysh e ka shkru. Unë e kom thonë, veç kena me marrë edhe një, me pravu fatin. Na faltë Perenia, mirë s'na fali, a për me maru shpi, kurrë n'jetë s'ke me maru. S'kam, s'kem, ky i moshun, unë qashtu, djali vogël, ka, që keni me hi edhe vetë me pa nej, që edhe knena, s'kem ka me. Allahu i shpërbleftë, aj si të këqyrë, për neve. Po, Nuk ka konë e ronë se e kom bo me vetë dëshirë. Nuk ka konë e ronë. Jam shumë e lumtur si ka kush më si ka kush më më thirrë nanë, se kurrë s'më ka thirrë kërkush. E tash jam shumë e lumtur, të lot i kam pi gëzimit. M'i ka falë Perenia tre yje. Po jo, ndoshta a konë pak e shtirë, ama unë jam konë shumë e lumtur. Nusën e kam, e kam, nusën e kam të mirë, ma ka hatrin. Edhe jo pse o këtu. Po, unë jam shumë, shumë e lumtur, shumë jetë, shumë gëzim ma të madh, nuk kom pas në këtë jetë si më ka le çika madhe. Të ndash besëm, ndash më pi Prishtinës, e te në qëtë vend, tu e knu çikën edhe vetën. Kush më del përpara, lumja nona, lumja nona, lumja nona, lum, lum, natë e ditë bëj lum për ta. A për shpi, kurrë s'me lejnë. Ti të s'kam. Nëse qëtu, se për fëmijë, për këtu, jam shumë e lumtur jam. Po ngusht bëll. Po, që me ba? Që harmonat këtu. Në si me pas librat e fëmijëve këtu në teshat e mia i kam nëpër fijok qëtu. Që hina e këqyru me dhe në sobë, tjetër sen vëlla jam s'po di çka me thonë. Kushtet nuk janë me krejt të sene shafisheni, hallki hiq na merr. Me shporet, me këto, me ato, me krejt, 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 krejt. Se një herë s'kena pas fëmi, hajt. Me se u botën fëmija ta hiq, edhe na merr. Kur s'kena pas, tash ti fëmijëve me qitë rrugë tina, a vesha, matha, kushti lapce, fletore, ato ju i dini, mësi, qështu vëlla jam, pasha Zotin, nuk jam të trajt asnjë pikë. Njëse, Shumë. Jeta qështu e paska. Kush e sheh këtë video, si ka mundësi me na nimu, Zoti shpërbleft, Zoti ja dhashtë mirë e ma mirë, se unë nuk kam kushte me nimu kërkujna, a kush të m'nimo mu, Allahi e baft, mal me borë, tjetër sen. Kush e bahet djali një mal është një kujna. Kur të rritet ai bëhet i madh është një më dikuj. E, përse më bëhet djali, i di kushtet e veta që ka pasë, ku të rritet, i një më dikuj, ishalla e jep Zoti t'marën, boll e kam që ta fëmi si mi ka falë Allahi. Nanën më thirrin, atë mamin e të kësaj i thujnë mam, mu më thirrin nanë. Ku më thirrin nanë, zemra më bëhet Mal. Se kurrë s'kom pas më thirrë kërkush. Maci Fadil? Në shpi të re tash? Po. Qysh po nije? Mirë shumë. Mirë, ju falenderoj të gjithëve që na keni ndihmu, edhe ata që na kanë ndihmu tjerët, kush do që ka kontribu, ishalla e ndihmon Zoti të gjithëve, faleminderit edhe për juve, e keni pa më gjendjen që shakon, sot është, gati të them 100%, ma mirë, është një, një, një jetesë pak ma e mirë, pak e po shumë, ju falenderoj gjithëve, Faleminderit. Po, me ti, po, është shumë, shumë është e mirë. Shumë është e mirë, mirë a punu. Faleminderit shumë. Për gjithë. Po dhe po, mirë. Mirë shumë. Shumë mirë. Edhe me punu ka punu mirë. Edhe mirë është. Nuk ka vërejtje për të. Faleminderit. Dy fjalët e mia janë, Zoti ju shpërbleft, Zoti ju ruft, qaj një cent me pas qitë për familjen tem, Allahu e shpërbleft, mirë, jam e gëzune, jam e lumtur, s'e di qysh ma shumë, ma e gëzune se sot, edhe qatë ditë si e norme ma një shpi. Shumë faleminderit, Zoti ju shpërbleft krejtve, me donator, me punëtor, me shka ka, si më ka nimun për këtë shpi, Për familje, për fëmijë, shumë i falënderoj. S'po di, qysh m'i shpreh falënderime ma shumta. Kaq, unë për veti jam shumë e lumtur, shumë mirë. Këtu s'un i kisha bo kurrë për jetë, po falënderes të gjithëve juve, krejtve, mas për Halil Kastratit, e Bej, donatorëve, për krejt, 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 çka janë, Zoti i shpërbleft. A, po, jem konë qashtu e mërzitshme, po, sot jam e lumtur shumë. A, shumë ma letë kanë me pas. Tash e kanë shumë ma letë, vini dy shoqet, djali shokt, shumë e kanë ma mirë, ma gjanë, ma si, atëherë jemi por e keni po edhe vetë. Që po, tash i kam fëmijë shumë të lumtur, Edhe ju thash se rrini te shpija me nanë, po më thanë jo. Po dhe në shku se nga i morë mungesa pa arsye. Veç shumë me të lumtur. Veç për jashtë nëse e kanë po bëllë. Po me i me në? Ja, dhe, Atë shumë. E gëzu shumë ata. Shumë. Normal, edhe na jemi gëzu që i lëmë diçka edhe aty, ta kenë të paktën një jetesë. Me pas, ku me E Zoti shpërbleft. Tjetër sen, s'po di çka me thonë. Për hajr. Ne po ja bëjmë për hajr, shtëpinë e re. Zoti për hajr. Hajr, faleminderit, Zoti shpërbleft. Allahu ju ruajt. Inshallah Zoti jep shnetën. Amin. Na po i lëna me pamjet e shtëpisë të re, Zoti shpërbleft.